Faleminderit shumë edhe zonja e zotërinj mysafirë të nderuar, kemi arritur në një moment krejt të tjetër. Dhe unë pa humbur kohën në duartrokitjet e juaja i ftoj Tukulukat. Kur të përzuri Turqia, o Qemal, mbrapa të mërë Shqiptaria, o Qemal, kur të përzuri Turqia, o Qemal, mbrapa të mërë Shqiptaria, o Qemal. Faleminderit shumë, faleminderit. Urime të të moshti juve që kena përmas. Kush? A, më falë, 28 nëntori. Më falë se ju Se tha 8 marse. Që e pash mirin, më do këshit të të moshti. Urime 28 nëntori juve. Urime 28 nëntori dhe juve që të përpara. Faleminderit shumë. Inshallah presmi edhe ditë shumë atë mira. Inshallah më rezët që për të lutë na pisë poshtë të jenë nalt. Inshallah shteti shqiptar shkën qaq nalt mi Amerikën. Nejse që to mi Amerikën dhe që apo në rrafë se shans nuk ka. A veden, se pi flas në dy lafe me shta burra. O Ismail be, a je mirë? Qa e ki punt? Urime 28 nëntori, faleminderit shumë, qysh? Mirë, mirë edhe unë, mirë jem pak, po. Pa unë jam i vogël, a, po, a veden s'kam shumë harxhime. A familja, familja keq, vëlla. Keq familja, për këtë jena kredit e Ismail be. To, shqiptori në kështë që nuk është në kredit, po të kallzoj drejt, këtë jena kredit që nuk ka maqinë e lomjes që na lonë. Po të kallzoj, kur të vjen muj, të kun ka 25, të me pia me kret ulë mi vajtuj. E vajtujem qysh e mërëm atë kredit. Qa me po? I kja klasa politika? Po na s'kena klasë politike, na kena veç kurs politik. Me ka klasa ata që shkojnë në shkollë kër, e kurs politik po. Mirë ata valla, mirë ata ja kanë kajt nonën me kerre, me lokale, e shpin 5 kat po drum atje nalt. Pa, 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 pa drumin atje nalt. E mirë tash që ashtu, pe festojnë edhe këtë ditë, nuk pe festojnë atë që ke pas qef të adin, ma shumë i dhojnë rëndësi të marsit, vitit të ri e që to, këto festojnë a mënohemi që ashtu. Më është marrë edhe ty kohë që po më do këtë pëcirë dikush telefon. Pa, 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 fal, fal. Qëre telefonin, natën mirë se po flas pak edhe me Marigonin. Faleminderit shumë. Oj, gën, që fshije, a je mirë, që e ke punë, bravo të koft për sytë e tu, bravo të koft. Se valloj, po vjen me kojt, po vjen. Ta shu dolë kinezi veç peshtin që ka dush për 5 minuta ta që ta nej. Aty ti je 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 rip, nuk o kon kallaj shqiponis të nërë me gishta më ja qenis, se i ngushtej ke kaj here. Mirë, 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 gënë na që është, qikat? Po vjen marre me të kallzu e gënë. Vallaj, po vjen marre me të kallzu për femnat e sotit. Femna e sotit nuk po flas përgjithësi, për përgjithësi femna e sotit është shumë e interesume qysh po doket mrapa. Pa, pa, pa. Gënë po të kallzoj diçka drejt. Amo le t'jetë mes neve, mes neve dyve se s'kam qenë me bo llafe, po të kallzoj drejt. Që izi hup, kush nuk din me maru me grep, sot me grep e nxojna peshqe. Po të kallzoj drejt, kush nuk din as me grep, as që ez, as kush, sot femna e sotit është, a ka pare, bus mili, snap, më falni me ashtë ti nuk e di qa është snapi. U dal gënë një sen. Gënë, gë. U dal gënë një sen, i thoj një farë snapi me telefon, po ti s'din as qa telefoni që mi kallzue. Është një sen katërër, katërër një sen, krejt bëta që aty, që aty fyll, që aty kesh, veç që s'na buk me hangër. Për për krejt kohën që aty e harxhojna, me lexu, ja, me lexu kërkësh, valla. Ja vlla, ja gjuna, vesh talba që i pështillu vere se për me lexu, ja. Ja vlla, s'ja fut kërkësh heq. Qa me bo, e qikat kërgjë, valla, qikat, martesat, a? Martesat që pa mësit pa kërgjë gëne, martesat po shkojnë që ashtu, do po ikun. Do gëne, do gëne s'po ikun, po, do po ikun prej babës vetë po shkoj te burri, e do po ikun prej burri po vi te baba i vetë. Dhe do më thonë zakonisht po ikje. Ka. Kështë tu? A këto? Pa këto, një shakijami ma ka dhonë, pa një shakijami ma ka dhonë, ma ka ble që edhe numin Leotrim. Pa, B, N, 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 fashion, pa. Veç a shkruan emrin këtë gëne, ta qatë gëne të kalla, butik e ka, pa, isha kjami shumë i mirë. Gëne mos marku, se nashta me fëmije ka kënë zonë. Pa, pa, hajt, tonë, kaloftë mirë, veç ta shta urej 28 nëntorin. Tash lasë edhe pak me Isën që të. O, Isë! O, Isë! O, merhaba Isë. Qysh ja je mirë. Ka e ki punë? Valla Isë, bre, qa me të thonë. Tash, jau ke loni kom keqe, për të kallzoj, ti s'ki faj. Ti s'ki faj si e vanu me kali, plus e ke pas kalin defekt. S'ke pas faj, rruga e prish, mezi ke shku edhe atje. Tash po thojnë, kur u vanu Isa Boletini, pse s'vanohemi na? Pa lene more Isën se Isa s'i ka pas kushtet. Pa la jena vonë me ke. Ja, shëndetësi, shëndetësi, në shëndetësi kush hen në spital, pak i smu des. Kush kanë me po dikën smuhet, katastrofë. Ja, doktor ti kena të mirë, ja, doktor mos më prek. Doktor ma të mirë se në Kosovë nuk ka kërkun në botë hiç. Po s'kanë me çka? E, po në ka dorë za Isë. Ven skalperin mjeku e merr thikën e bukës për shpije. Se s'ka skalper, nuk ka as dorë, as kurgjë hiç. Çarshaf kështu që ja qet pacientit, do të me marrë çarshafin e vet. Po e pasha shpirtin e nons, po më ka ra që tash, e di unë e vet, që tash e kena pas një rast familjes miqën tem. Po e kam bo operacion, vallojnë kom e kam bo operacion se s'kishin ku e shtrajnë. Pa në kom që ashtu e bënë në operacion, pa qa me bo mirë, mirë këta politikanat mirë, krejt janë trosh. Krejt janë trosh me bark, me këta, me krejt, s'po di a bo taksa, po po ja pa ndryshej ke i. Po t'kallzoj, po ty bravo të kuft, faleminderit shumë që... Lotrer? Falma veç pak që jem tu fol me burra ashtu. Me kanë po fol? Me Isën, i kanë i kanë Isën të fol me Isën. Isa, po m'fal se kena unë e më shtetrante, po vje keq para tije, mu sjell keq me mamin. Pa pa shka, kalofsh mirë, e faleminderit shumë, urime 28 nëntori, jetofsh sa malet, atje se këtë dihet. Me kanë fol që Lotrer? Na, Fula me Ismail Ben, Margonën edhe Isa Boletinin. Tha po ju këqyrëm na krejt për snolti. Po? Tha, tha që kë Isa tha po ju këqyrëm për snolti, tha, krejt shajzën e këni po poshtë. Hajde, Tha, unë na myti era nalë. Hajde maknaj, hajde maknaj. Hajde maknaj. Mos u merr ti me ta. Mos u merr ti me ta. Hajde ti me nonën tonë. Me nonën tonë ku me shkue? Se ti ke ti ki po e tonë të dreqi kryt. Se kur e ke ditë që nuk jenë Zvicër, s'kam pëshe, shtriga njëre. Hajde, hajde. E ka njëra. Hajde më. Nuk po ve. Hajde kome kome ti maru pleskavica. Ha? Hajde kome ti maru. Pleskavicat? A kishe gjak? Kam. Ha? Po ta mërë politika, s'ka që gjaka pleskavica. Po tani pak. Dhe jemi rikthyer atmosferë feste, atmosferë e bukur, o sa jeni vesh bukur, kuq e zi, o hej, o hej, e? E, ne kemi pas sonte e, fatin e mirë që t'i kemi musafir shoqatën Çamëria dhe unë do të shkoj tek ky publik i mrekullueshëm për me marr në realitet ky s'ka nevojë me marr me me dore, me bajte, me çu, se krejt i ka bo vet, një komandant të nderuar të luftës e të ushtrisë çlirimtare, eja me mua të lutem, ngadal, po ta jap mikrofonin komandant dhe po shkojmë tek karrigia.